Pusharzit është rrethuar me pyje të larta pishe dhe të gjendur në një zonë të tillë nuk mund të mungojnë edhe ata që punojnë drurin, drupunuesit. I tillë është edhe Miklovani, un kam ardhur në dyqanin e Miklovanit, i cili e ka traditë familjare prodhimin e gjërave artistike prej druri. Por se çfarë bën Miklovani nga druri i pishave rreth rrotull Pusharzit, do ta shohim bashkë. Miklovan, mirë se vini. Mirë se vini. Si je? Mirë, faleminderit. Si jeni ju? A je lodhur? Lodhur. Si shkon puna? Mirë, mirë. Ju mirë? Mirë, faleminderit, mirë. Rruga mirë? Mirë, pak e gjatë, e lodhshme, po mirë. Ço po bën tani ti? Tani kam një meqë të pash duke punuar. Meqense punoj me porosi, këtë kam një porosi nga jashtë, në fakt. Edhe po Kjo është punoj... Shqiponia dhe Skënderbeu aty. Shqiponia dhe Skënderbeu. Kjo është në dru. Kjo është nën produkti i drurit, në fakt, sepse është më e fort edhe si material, është duron forca goditëse. Po këto si, fillimisht për drurin dhe pastaj këto si i vizaton? Në fillim, do më thonë, vizatoj, bëj një shablon shqiponje, pastaj me prerin e shqiponjes vazhdoj me dizajnin për djegje. Do më thonë, bëj një vizatim para prakisht, pastaj me djegje. Shumë e bukur që nga. Tani më të rego, qëfar janë këto që ti ke punuar dhe qëfar druri është kërë në cilin ti punon? Nuk duket një dru i zakon shumë dhe. Për shemu, kjo dhurata këtu, që përdorin më shumë për raste veçanta, është dru bredhi, punuar me djegje, dhe më thonë, dhënë një paka shumë një ide si antike, si punim antik. Kjo është dru panje. Drupanje. Po. Të thjesht një ide imja për bërë diçka patriotike për vllazit tonë kosovar, si thoj një fjale. Po këtë si e ke punuar? Kjo është punuar 100% është gdhendje. Komplet pjesa që është hequr, është rrafshuar si nivel, pastaj është punuar me gdhendje, koka shqiponjes, edhe pjesa tjetër është djegje, domethënë dizajni, ngjyrat. Kjo është pamje e Beratit, realizuar në një periudhë dy javore e pa përfunduar akoma, në periudhën që isha në Berat. Si është procesi i përgatitjes së një vizatimi me djegje në një plak druri? Paraprakisht vizatoj, domethënë, paraprakisht përgatis drurin, materialin, domethënë që dua të punoj sipas porosive, sipas kërkesave, edhe sipas dëshirës time diçka. Edhe kur e shpjegon kështu, i bjem shumë gjatë. A e provojmë njërë bashkë dhe e bëjmë këtë në? Ok. Vizatojmë diçka të bukur bashkë? Ne do prodhojmë diçka tani me Miklovanin. Miklovani do më mësoj mua se si të prodhoj një vizatim me djegje në dru. Këto janë vizatimet që bën Miklovani. Janë skicat e kuzhinave në fakt. I skicon fillimisht këtu dhe pastaj i zbaton në dru. Këto janë punime kuzhinash. Kuzhina dhe magjumin përgjësi. Sa dras duhet për të shkruar emrin udhëtarët? Vetëm udhëtarët. Vetëm udhëtarët. Sa dras duhet? Kjo është drasa ku do shkruajmë udhëtarët. Vizatimi me laps mbaroi, tani do filloj vizatimi me djegje. Në plakën e drurit që Miklovani po shkruan emrin udhëtarët, Miklovani së bashku me mua. Tani unë mbarova pjesën time, gjërat më të thjeshta i bëra. Po, kam bërë goxha, apo jo, Miklovan? Mjaftushëm. Tani këto detajet, kthesat, atë gërshetin e lonetës, flokët bishtë e lonetës, edhe syzet e mia, do i vizatoj Miklovani. Urdhra, po të lëshoj vëndi. Tani Miklovani Ullu... mbaroi me konturimin e këtyre, unë do të ngjyros.
mbaroi shkrimi, po tani kemi edhe Renaldon dhe Lonetën që ngjiten në male për të vizatuar. Sa do të zonë në fundin? Përfundoj. Miklovan, faleminderit. Takzoni. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ishte shumë kënaqësi që më mësove se si të vizatoj në drum me teknikën e pirografisë dhe ishte shumë kënaqësi gjithashtu që qëndrova këtu këtë pasdite në studion tënde, në punishten tënde. Ishte kënaqësi e veçantë për vizitën që na bë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Gjithë mirat.